Komisioni i Ekonomisë dhe Financave u shoqërua përsëri me debate gjatë seancës e radhës për diskutimin e buxhetit 2011. Shkak për debatet u bën ndikimin që do të ketë buxheti vitit të ardhshëm në borxhin publik. Deputeti i Partisë Socialiste Arben Malaj tha se borxhi publik në vendin tonë është në shifra alarmante dhe rrezikon që të përsëritet situata në Greqi. Tregon që kemi papërgjegjshmëri se si po i menaxhojnë financat publike të vendit tonë. Ne jemi të shqetësuar për borxhin sepse borxhi mbahet. Junë 2 do ikni nga pushteti. Siç ndodhi në gjithë vendet e tjera, dhe borxhi do mbledhet shqiptarëve, nuk do i mbledhet thjesht qeverisë, do uzurpoj juve. Rimbursime të VSH-së pa paguar progresiv, patjetër, progresivisht, ashtu e tha dhe drejtoresha respektive, dhe ke, po prap, dhe kjo është ajo që kam thënë, 6 miliard lek, vendime të Këshillit Ministrave me efekt shpronësimi për shkak të legalizimit, të cilat si pas një vendimi gjykatës kushtetuse, janë barazvleshme, apo janë barazvleshësuar nga gjykatës kushtetuse me gjitha shpronësimet që bëhen për interes publik. Që do thotë që duhet ishin paguar pare se sa të fillonte puna në një vepër, apo në rastin konkret pare se sa të fillonte, apo në të njëtën kohë me nisen e procesit të legalizimit në atë sipërfaqe për cilën ka marrë vendim qeveria. Në total, vetëm këto tre zëra të verifikuara këtu në komision bëjnë 16.6 miliard lekë të re. Dhe ky është një borxh që normalisht qeveria e krijon në mënyrë progresive vit për vit. Është borxhi i shoqërisë. Ata mund të kanë marrë. Ata mund të kanë marrë. Po jo më ose. Jo më nuk është i shoqërisë. Nuk është i shoqërisë sepse shoqëria ka ngarkuar një qeveri që ka bërë një ligj që është votuar në parlament dhe që administron një buxhet që duhet të plotësohet gjitha faturat që burojnë nga ligjet. Ndërkohë që sipas kryetarit të Komisionit të Ekonomisë Edmond Spau, ky është një abuzim dhe një keq informim, pasi edhe FMN-ja ka deklaruar se situata në vendin tonë nuk është në rrezik. Fol me fakte. Mëson diçka elementare të faktë. Nuk e të drejtit të imponosh mënyrën e argumentimit. Unë kam me kushtetut të drejtë. Dhe po flet publikisht. Nuk po flet privatisht. Pikërisht, mentaliteti juaj, gjithë ekonominë e Shqipërisë dhe po flet për fatin e gjithë njerëzve. Prandaj duhet të flasim me realizëm. Një tjetër pikë që u diskutua në komision ishin edhe fondet e akorduara bashkive dhe komunave. Sipas përfaqësuesit të Ministrisë së Financave, skema është e drejtuar drejt zhvillimit rajonal. Fakt ky që u kundërshtua prej opozitës, pasi sipas tyre bashki dhe komuna do të kenë shumë herë më pak të ardhurat për vitin e ardhshëm.